Përshëndetje, motra dhe vlezër. Desha dhe unë të tregoj historinë e jetës time, në pika të shkurta, edhe pse ka shumë për të thënë. Unë jam një grua mjaft e bukur dhe jam 30 vjeçare. Në pamje të jashtme dukem një vajzë e lasdruar, por në fakt nuk jam. Ashtu. Nuk qaj para njerëzve, edhe pse shpirtin e kam copë. Nuk flas me njerëzit për gjërat e mia që i kaloj çdo ditë. Nuk dua askënd ta bezdis. Nuk dua askujt t'i dhimbsem, vetëm në këtë jetë kërkova respekt e dashuri të sinqertë. Asnjëherë s'më ka interesuar paraja. Si e vogël, e kisha princip të punoja dhe të bleja gjën që e doja, pa i kërkuar babit. Dhe 6 vitesh, ja nisa me baga time e pun të shpiz. Vetëm e vetëm se nuk mundja të sheja nënën në atë gjendje. Duke u munduar të përgatis të ushqime, pasi, ka ca probleme nuk mund t'i cek këto. Isha e re, që gjën e fundi që kesha on e ndaja me të tjerat. I ndihmoja gjdo kuj, e respektoja gjdo kënë. Më dhimsen shumë jetimar, dhe ëndra ime është të bëj një shtëpi për ta, nëse ma mundësan i madhi zonë. Nuk kisha fat, i doli, një njëri pa njohur babaj, i tha që kaloj me vajzën tua, por ajo nuk pranon, këtë gjalli më kanë ndjekur kur kam shkuar në shkollë. Mirë po, nuk e kisha zakan, ta ktheja kokën. Më ra babi dhe më tha fjalet më të rënda, ju betova edhe pse asnjëherë nuk i betohem njeriu. Dhe njeriu që nuk gënjen, asnjëherë nuk pendohet, dhe as nuk betohet. Për sëri ju betova, më tha o do të shkosh me të, o për ty dhe në shtëpi s'ka. Kisha e re, kisha frikë dhe nuk i kishim edhe kushtet e mira. Në atë kohë kishim frikën e babes, po martova fash nuk do të bëj dasam. Shkova tek shtëpia e këtij, sa po e fash, mu e rrësua bota. Nuk e doja në asnjë mënyrë, kishte edhe disa çrregullime me veten. Nuk mundesha të flaj me të, e kisha të pamundur. Nënën e kishte shumë të mirë. Kur iku ajo, ndryshuan të gjithë. Më mbanin të mbyllur në shtëpi, më trajtonin jo mirë, prej familja e ti. Edhe njëri më i keq, ka më shumë respekt. Bëja ushqime të ndryshme, bëja punët e shtëpis. Duroja ofendime që dhe, nuk kisha asnjë cent që të bleja diçka për vetën time. Më do besuan shumë. Më binte ai me dorë, çdo herë. Pastaj kuptova edhe që po bëhesha nën. Pastaj babai i ti më dërgoi që ta heqja djalin ose vajzën. Ata benin shumë gra në shtëpi, por kjo nuk më pengonte ndonse nuk e doja. Doja të thoja se nuk kisha vetëm, se nuk ndjeja dashuri për të, por kam kaluar momente që s'do doja askosh t'i kalonte. Marr çdo ditë. Kam shumë për të treguar, nuk e di as nga t'janis. Të më kishte respektuar kë njëri, ndoshta do t'a doja, por kjo zotrio më bërje më shumë t'a ureja. Njëra ndër gjërat për të vështira që kam kaluar, ishte kur vjerri më kapi me zarë, parasyve të burri tem, sepse kjo e lejoj që të kënaqej me mua. Ishte një natë timri. Unë atë kohë kisha thyer këmbën, sepse isha rrezuar tek pragu i derës, dhe këmbën e kisha të lidhur, dhe nuk mund të lëvizja, shumë, në për shtëpi. Dhe të shumë të kohës e kaloja e shtrirë, dhe burri më thoshte, që të bëja punët e shtëpis, për onë vazhdova të rria e shtrirë. Edhe vjerri donte, që t'ju shtroja buken, on, jo që nuk doja, por nuk mundja.
Djerri më tha në sy të burri, që s'kam qëfar t'i bëj djalit, se ty do të t'bëja që mos të ngrihesh e më. Burri im i tha, sa për mua bëje që duash. Hidho edhe si për podeshe. Djerri atë gjë kishte pritur, e po djerri në dhomën time dhe i tha burrit, preti këto e mos më hi në dhomë. E mbylli derën djerri dhe on në ato momente mendova që kishte ardhur për të më rënë, për të më rrahur, për e kuptova si çfarë donte kur i hoqi pantallona, e pasta i hoqi të gjitha rrobat që kishte të veshura. Nuk kisha as telefon që të tërrisja në dëkënd për t'i treguar se çfarë të mëndate. Ushtri djerri në shtratë dhe gjëja e parë që bëri ishte që më lëvizi këmbën dhe ndjeva një dhimbje të madhe në këmbë. I thash bëj që të duash, por mos ma prek këmbën, se nuk mund të duraj. Djerri e thiri burrin tem dhe i thah e ja këtu dhe mbaja këmbët lartë. Erdi burri dhe i thash, sonte bëni që të deni, por nesër do iki nga kjo shtëpi. Unë gjithë burri siper dhe mi mbante të dyja këmbët lartë, ndërsa Djerri, që ishte pas gjë në trup, u fut mes këmbëve të mia, mi hoqi edhe ato dy rroba që kesha veshur, dhe filloj të ma foste atë shkopin e ti. E ngrita kokën nga burri, por aje kishte këthyër kokën nga muri, dhe on, që shihja që aje nuk përna shikante, por vetëm më mbante këmbët. Djerri vazhdonte duke ma zhytur atë shkopin brenda, zogut tem, dhe me lëfiu edhe mollat, e pasaj më vente të bërtesja, më vente me zërë nga burri e. Shtrëngoja dhëmbët që të mos lëshoja zë, e nga njëherë, kur më vente a i lezeti dhe të merja frim thejnë, sepse kisha shumë torpë që të lëshoja zë. Djerri u derdh brenda, 10 minutave. Atë lëngun e bardh ma derdhe gjysmën brenda e gjysmën duke nxjerrur për mbi. Pastaj i tha burri, ek nëse mbarove punë. Tani se do të filloj edhe unë. Djerri insistoj që të rrinte akoma, dhe i tha eja të ja bën të dy së bashku. Më kthyen mua me fytyrë mbrapa dhe më hodhe një stekun mbi qafë, dhe pastaj, nëse doni ta dini çfarë më ndodhi pastaj, bëjeni kanalin subscribe.